Të nderuar familje të dëshmorëve invalid, veteranë të UÇP-s, të nderuar përfaqësues të institucioneve të Kosovës, i nderuar kryetar i komunës Ramiz Ladrosi, i nderuar komandant Jakub Nuraj, Isa Mecini, Savit Ladrosi, e shumë tjerë, më keq, nëse harroj dikon, të nderuar të pranishëm. Jam shumë i respektuar që më rasti të flas për ideologun tonë të dashur, heroin e popullit Femi Ladrosi. Me rastin e vendosjes së pllakës në odën e Veselnikës, ku ishte vendosur shtabi brigadës 114 që me krenari e drejton të Femi Ladrosi. Një shenjë vogël për sakrificën e madhe që është bërë për lirinë e Kosovës. Sot kujtojmë edhe sulmin e parë në familjen Jashari. Fshati ynë Drenica e Kosova historikisht kishte veprimtarë dhe lëvizje që kundërshtuan pushtimin serb për gati një shekull. Por pas Hasan Prishtinës, që ishte ideolog i shtetit shqiptar, Femi Ladrosi ishte ideolog dhe projektues i Ushtrisë Qendrore të Kosovës, që arriti të bëhet bazament i shtetit të Kosovës. Drenica, gjithë shqiptaria ka të rinosur thellë veprën e ideologut të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, Femi Ladrosi. Femi bashkë me Gjevën dhe gjithë dëshmorët e UÇK-s kontribuan në ndërtimin e shtetit të Kosovës. Ju që ishë ushtarë të Femis, i takoni epokës kur liria u bë realitet, falë sakrificës dhe idealizmit të ideologëve të UÇK-s. Ju kishë përndërë të njëni njeriu që një jetë e kishë në shërbim të lirisë e Kosovës. Ideali kryekomandantit Adem Jashari, pas ramjes në betejë, që ndryshoj në betejnë, që ndryshoj historinë e Kosovës. Servia Gjegatari përdori vunë të paparë për të nërprej rrugën tonë të lirisë. Po liria u bërë realitet fal idealizve që si në zëtë besonin në lirinë e Kosovës. Këta ishin Femi dhe Gjev Ladrosi dhe shumë idealista atjerë. Veshtira është e flitit për virtytet, të rimrin dhe meritat e një luftetarit e pa lëdhë shumë të luftës e UÇK-s, si që ishte Femi Ladrosi, i cili ishte frymëzues i fuqishëm për gjithë luftëtarët, që mbante lart moralin e luftës për të qëndruar në vijën e parë të frontit deri në fitore. Heroin qëndroi në vijën e parë të frontit duke nxitur bashkëtetarët për të penguar sulmet dhe egrat të forcave serbe që dilnin të vrisnin e prisnin Llunanin dhe dizhnin civil dhe fshatrat e tërë së bashku me pasuritë e tyre. Femi ishte shumë modest
për peshën historike që mbante mbi supet bashkë me luftën heroike të OÇK-së. Ishte saj qeti matër i kujdesshëm, po aq i vendosur në kryerjen e detyrave, që kërkonin sakrificë të pafund për të arritur deri në fitoren e çdo betaje. Që nga vitin 1984, Femilla Drosi nga Lëvizja Kombëtare për Liri ishte ngarkuar me organizimin e luftës. Ai besonte në idealin e lirisë, në idealin e lirisë së Kosovës, gjithmonë duke dhënë sakrificën për të. Domthonë ishte i gatshëm që të japte edhe jetën dhe të gjithëve i sugjeronte se për të arritur të liria, e ashtu si që ishte marë Kosova hëndshëm, vetëm në mënyrë të hëndshme mund të kthehet liria dhe digniteti. Sot jemi të buar këtu që të vendosim një shenjë të vogël prapa një historie të madhe që fal njerëzve, adhëtarëve, patriotëve dhe sakrificës së gjithëve është arritë edhe liria Kosovës. Oda e Aziz Vesel ishte shtab i brigadës 114 që nga qershori i vitit 1998 bashkë me Odën Aziz Rahman që ishte si Odë ndimëse për ushtarë të ushtrisë qëndarë të Kosovës. Aziz Vesel ishte burë i urtë dhe i menqër, patriot, qytetar model, kishte gjithmonë dëshirë të takoj gjatë për dhe të bisedoj për historinë tonë tragike, për rëmtarinë e gjyshit tim, dhe gjithë aty në vërpëntarëve të Drenicë që i kishte takuar dhe që une isha interesuar që të një historinë e tyne. Jo rastësisht në ditë të vështira u bestri edhe ushtrisë shërbëtare të Kosovës. O, Aziz Vesel ishte edhe në shërbim të Kosovës, kur të gjithë publik Kosovës në mënyrë plebishitare kishte organizuar referendumin për shtetë sovran dhe të pamvarur. Po ashtu në këtu ishin vajtër edhe zgjedhjet e lira në kushtet e okupimit në vitin 1991. Kjo edhe kishte shërbyar edhe në historinë gjatë luftës së dytë botërore, por shumë ushtarë të shavan pëllushës për të ushtruar armët, sidomos për gjeneratat e reja, ishte njëta familje që ishte në shërbim. Mikpritja dhe bujaria gjithë fshatit tonë do të mbetet e paharruar. Fshati jonë kishte shumë vërpimtarë dhe ishte i gjithë në shërbim të ushtrisë shërbimtare të Kosovës që liria të bëhet realitet. Është për të vlerësuar dhe për të çmuar për arsye se ushtarë, gjithë ushtarë të ushtrisë shërbimtare, si të fshatit tonë, si të fshatra për rreth, kishin dyrë të hapra në gjithë lagjet e fshatit tonë. Ushtria shërbimtare e Kosovës ishte rezultat i vetë popullit të Kosovës, i vetë përkrajjeve të familjeve tona dhe i gjithë familjeve shqiptare. Ishte në shërbim të mbrojtjes dhe në shërbim të lirisë së Kosovës. Andaj, ndihem shumë krenar sot në këtë ditë, duke kujtuar edhe sulmin e parë ndaj familjes Jashari, që në këtë ditë, ditën e veteranëve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës, po vendosëm një plak, një shenjë të vogël për një histori të madhe që kanë bërë fal gjithë aty në burra dhe grave që kanë sakrifikuar për lirinë e Kosovës. Ju kësha lutë se me këtë të përëmë. Vërë të veç parë. Ka të mëjë të gjatë. Ne fotografia kot. Mirënjohje ka ndarë edhe
për Rahman Nikeni, cili o dati ishte në onën e kondër, që fatkecështë ashtë edhe e shkatrune dhe dërmune, dhe ftoj Arbenin, duke që ishtë këtu, që të vjen dhe të merë. Arbenika. Eftoj komandantin e batalionit brigadës 114 dhe Savit Ladrovsi që të vjen. Ju kshalu që t'kene durim, e o një vajtë zë vogël e ka përgatit një vjerë që në kasë për këtë ditë që të ndëgjënë. Vesaj Nika, për ty o mje kërbar, plak i menqur e i rral. Për ty sot kemi ardhë, t'kemi ngri në lapitar. Fehmiu e Gjeva, karan halë, ku t'ja bëjmë që kës një shtam? Krye plaku ku vendon, nud me bura i mbën fjall. Dërshoj ut e konak, për këtë gjë o general mos ke i merak. Ut që kërja këtu do t'ket pëllin, për t'i dalë zot më më dhejët. Vesel Nika me plis dëbard, Nipa e mbisa këtu ka nërë. Me të kujtu sa të shtjeta, plak i menqur në të roje dvejta. Lavdi të qovë jeta dhe vejpra. Ja, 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 ja